filluar sërish fjalimin flamurnoka. Provina kushtrohet krimi. Është rrethuar nga populli. Rama ik, Rama dërzohu. Godina kushtrohet e keqja këti vendi. Është rrethuar nga qytetarët. Rama ik. Godina nga e cila u varfruar shqiptarët, është rrethuar, Rama ik! Streha e korrupsionit, është rrethuar, krye hajduti, nuk mu të shker këtu, Rama ik! Vlezë dhe motra, ne do vazhdojmë, ne do vazhdojmë, marshimin e protestës, ne tregojmë qytetari dhe vlera, ne kemi rrethuar në këtë kuptim, Edi Rama nga sot e tutje, do jeti rrethuar nga popullin e revoltati. Rama ik! Rama ik! Rama ik se s'ka sin e tjetër! Rama ik! Rama ik! Rama ik! Rama ik, sa nuk është vonë! Rama ik! Rama ik, se ikja jote! Është shpëtim për ty! Është shpëtim për Shqipërinë dhe Shqiptarët! Rama ik! Rama ik! Ne jemi të vendosur! Jemi të vendosur në kauzën tonë! Ne jemi më të vendosur se kur! Dhe në da vazhdojmë protestën tonë, marshim! Do në vazhdojmë, a i në korda po jo? A e vazhdojmë? A e vazhdojmë? A e mbajmë të rrethuar strehën e krimit, strehën e korupcionit? A e vazhdojmë rrethimin? A e vazhdojmë marshimin? Rama ik! Rama ik! Rama ik! Në ndiqni! Në ndiqni në marshimin tonë! Falendej, rrofitorja!